Ministri e zhvillimit urban Eglantina Gjermeni denoncon në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë abuzimet që janë bërë me fondin e kredive të buta për strehim. Si pasaj, dosjet kanë munges të theksuar dokumentacioni dhe nga këto kredi kanë përfituar zyrtarët dhe militantët. Ministri e Gjermeni ka deklaruar se borgji institucionit që ajo përfaqëson ndaj bankave tregtare arrin rreth 2.8 milion dollar. Vlerë kjo e krijuar si pasojë abuzimeve të shumta, dhe që nga kontrolli rezultoi 145 zyrtarë që kanë përfituar padrejtisht, ndaj dhe procesi kredidhënies për strehim është bllokuar përkohësisht. Vetëm në vitin elektoral 2013 janë lidhur 1306 kontrata kredie, e barabart me 40% të numrit të përgjithshëm të kontratave të programit të kredive të lehtësuara. Akoma më rënd, paraqitet situata për zyrtarët dhe funksionarët politik që kanë përfituar kredit lehtësuara me vendimin e Këshillit Ministrave në të gjitha dosjet e kredive para vitit 2011 dhe shumë raste gjatë periudhës 2012-2013 nuk ka asnjë dokument për të konfirmuar plotësimin e kriterëve të trajtimit, por vetëm kontrata e kredisë. Janë trajtuar me kredi nivele të zyrtarve si përgjegjës sektori dhe sekretarit të titularve, jashtë gjithë kritereve që përcakton vendimi i si përcituar. 5.000 kredi janë dhe në arpë 3 vitet, dhe janë 160, 135 zyrtarë që në pas kanë marë kredi. Qa është kjo më? Po sigurisht, në 125 zyrtarë në 5.000 kredi që qësë jetë? A, o ka abuzime në kundërshtime atë kriterë dhe liqë? Sigurisht që të çojnë të gjithë se cili individ të paguaj administrativisht dhe penalisht detyrime. Po nuk i caktoni ju, nëse ka drejtë apo jo. Ju e evidentoni, ngrini akuzën, merri vendimin aktin administrativ që është kompetencë përgjithësisht e juaja dhe kanë gjykatë që vendosin fundimisht nëse është në bazë të ligjit apo nuk është bazë ligjit. Gjatë seancës dëgjimore në Komisionin e Ekonomisë, Ministri Gjermeni deklaroi se do të rishikohen edhe procedurat e strehimit për familjet e dëbuara nga shtëpitë e shpronarëve. Si pasaj, nga 4500 familje, vetëm 500 prej tyre kanë plotësuar kushtet financiare për marrjen e një kredie.